Shikues të ndëruar, mirëmbrëma, mirë se po takohemi bashk edhe këtë të hënë në Libero. Sonte do të sjell për ju historinë e fotografit të njërës prej fotografive më ikonike të gazetarisë botërore. Kjo fotografi, e cila u realizua në mars të vitit 1993 në Sudan, u shpërnda dhe zuri vend në për gazeta gjithandej në të katër anët e botës. Në fotografi shihet momenti kur një shpend i madh grabitçar, i cili është duke pritur derisa një vajzë vogël dhe e raskapitur nga uria të vdiste dhe më pastaj ta hante trupin e saj. Fotografi Kevin Carter me këtë fotografi e fitoi çmimin Pulitzer. Megjithatë, derisa Kevin Carter po e shijonte arritjen e tij dhe po përgëzohej nga kanalet dhe rrjetet kryesore të lajmeve në mbar botën, për një aftësi të jashtëzakonshme fotografike, ai jetoi vetëm edhe disa muaj për ta shijuar arritjen dhe famën e tij të supozuar. Pasi që pikrisht kjo fotografi u bë shkaktare që ai të bie në depresion e pastaj edhe të bëj vetvrasje. Depresioni i tij filloi pas një interviste gjatë së cilës u përball me një pyetje të një shikuesi. Ai ishte duke dhënë një intervistë kur dikush i telefonoi dhe e pyeti se çfarë ndodhi me vajzën e vogël. Ai thjesht u përgjigj, nuk prita ta zbuloja, pasi isha në shpejtësi për ta shkrepur fotografinë. Pastaj telefonuesi i tha: "Atë ditë, pas kanë qenë dy shpend grabitçar, njëri prej tyre me aparat fotografik." Që nga ky moment, ati nuk i hiqej nga mendja ajo që i kishte thënë telefonuesi. Përballja me këtë pyetje e bëri që të bie në depresion e përpasoi edhe të bëj vetvrasje. Kevin Carter ndoshta do të ishte ende gjallë dhe shumë më i famshëm, nëse do ta kishte marrë vajzën e vogël dhe ta dërgonte në qendrën e ushqimit të Kombeve të Bashkuara apo të paktën ta çonte në një vend të sigurt. Por ai nuk veproi ashtu. Në një situatë të tillë mund gjendemi secili nga ne. Sot, për fat të keq, kjo është ajo që po ndodh në mbar botën. Bota feston marrëzinë dhe aktin çnjerëzor në dëm të tjerëve. Kevin Carteri duhet ta kishte larguar vajzën nga ai vend, gjë që nuk do t'i kushtonte asgjë. Por ai nuk e bëri këtë. Ktu është qëndrimi çnjerëzor. Ai kishte gjithë kohën për ta shkrepur fotografinë, por nuk kishte kohë për ta shpëtuar jetën e vajzës. Prandaj, duke nxjerr një mësim nga kjo histori, ne të gjithë duhet ta kuptojmë se qëllimi i jetës është të prekim edhe jetën njerëzore. Apo je edhe ti një shpend grabitçar. Çdo gjë që e bëjmë, le të jetë njerëzorja së pari përpara asaj që ne do të fitonim nga situata. Në gjithçka që bëjmë, le të mendojmë gjithmonë për të tjerët dhe se si mund t'i sjellim dobi njerëzimit. Si mund t'i japim një dorë ndihmese dhe t'ia fshijmë lotët. Prandaj, kur kërkojmë njohuri, pasuri, famë, aftësi apo edhe pozita, le të mendojmë se si mund t'i përdorim ato për të përfituar njerëzit dhe shoqëria në përgjithësi. Kujdes, ne njerëzit nuk jemi njerëz nëse na mungon humanizmi në gjërat që i bëjmë. Kjo pra ishte historia nga e cila ne mund nxjerrim këtë mësim shumë të vlefshëm. Ndërsa, sonte të nderuar teleshikuese, është një ditë e shënuar për të gjithë ne. Shënohet 24 vjetori ditës së çlirimit të Kosovës, respektivisht, ditës kur hynë në Kosovë trupat paqiruajtëse të NATO-s, të njohura si KFOR. Ka atë shumë data të rëndësishme për vendin, por dita e lirisë së Kosovës, së bashku me pavarësinë, janë ngjarjet që kanë shënuar kthes në historinë tonë më të re. Ndërkohë, hyrja e trupave të NATO-s, pa dyshim që do të mbetet kruciale dhe pazavendësueshme. Në këtë përvjetor të 24-t, do të kujtojmë momentet më të rëndësishme të proceseve dhe rrugës së Kosovës, që nga çlirimi